Ose ishte një vendim që s'ishte që s'i kushton të kërkujt asgjë, thjesht kush don të veshë streçe dhe kush do të dalë me bikini, besoj duhet të jetë ajo gjë siç ka pasur. Edhe ne kemi pasur rregullore, kemi pasur trupore. Edhe kam pasur edhe kilota veç e veç të shkurtra, kështu që kush donte kishim këto të dyja. Gjithashtu kishin dhe siç e thash vajzat e mbuluar që vishin nga shtetet arabe apo muslimani që kishin streçe të gjata. Po pra tash bën një diskutim shumë i gjatë, është vërtet, se nuk i pranonte. Po nuk i lejonte. Ti mund të garosh kampionatin brandas? Po. Por ndërkombëtarisht u lejohet. Në aktivitet ndërkombëtar dhe atje u marr një vendim dhe pastaj u njoft që ato të vinin me uniformat e tyre që kishin shteti musliman. Tani, se për të dhënë një mesazh, se për ta bërë në mënyrë demonstrative për ti, për ta bërë me qitet largët, edhe ja ku pas, ja ku jemi pas disa muajsh, edhe po vazhdojmë po diskutojmë, sepse pothuajse një vit. Diçka më pak. Po e diskutojmë edhe vendimin mbi gjitha, po ka njerëz që janë shumë të ndryshëm, gjithë ne jemi ndryshëm nga njëri tjetri. Nëse Klodi thot ne si sportistë nuk kemi pasur asnjëherë problem veshjen, sepse kemi qenë më shumë të fokusuar, ka edhe njerëz që mund ta kenë problem. Pra, janë gjitha skenarat që mund të. Apo në ndryshon stacionin nëse ti ke problem me gjatë. Jo, sportistët, sepse më fal. Vet sportistën që ka xhelozi që pse njëra ka trupin më të mirë dhe tjetra nuk e ka, dhe pse ndjera. Po pse vetë Leonovel me Klodi? Ju them dikush mund të jetë në sikletë me bikini. Ju gjithë kanë këtë komoditetin për dalë në publik, siç e kemi pasur dhënë, edhe ne kemi pasur uniform trupore, uniform kilota dhe tip streçe. A kanë pothuajse njësoj të dy edhe burrat edhe gjat? Po, në vrap është kush është me unë, për shembull, nuk kam përdorur vetëm dy herë në jetë time kam përdorur trupore, sepse kur vrapoja kishte një siklet që ishte pjesa shkote, pjesa bikinit dhe ishte një tmer i vërtet me vrapu. Kështu që gjithmonë kam pas ose streçe ose kilota pak më të mëdha, por mos time, kështu që ajo është mesazhi është kush të jetë më tepër komod në pjesën e sportit, sepse nuk shkon vetëm për show, edhe bizvolim në vërtetë show, po shkojmë për të okay, fituar. Po ti nëse ke ndryuar uniformën, s'të ka gjubitur njeriu. Po ka disa opsione, ka dy, ka dy, tre opsione. Mund të shkoja edhe e veshur me perçe, mund të shkoja edhe me streçe, mund të shkoja edhe me trupore dhe me kilota. Ke opsionin që kush ku ti ndihesh më mirë komoditeti.